Romeo zjet keq me Rozën dhe thot se Roza është vajzë për dalë dhe se ajo ka shkuar në krevat me të gjithë VIP-at. Kjo akuzë e hapur dhe e ashpra shkakton një reagim të fort emocional tek Roza. Ajo ndjehet e ofenduar dhe e përqar, pasi akuzat e Romeos shkelin integritetin dhe nderin e saj. Në këtë moment të tensionuar, ndjenjat dhe emocionet janë në pikën e tyre më të lartë në shtëpi. Roza, e përballur me akuzat e rënda të Romeos, mund të ndjehet e përulur dhe në impresion, duke tentuar të mbrojë veten dhe reputacionin e saj. Ndërkohë, Romeo i përfshir në emocionet e tij të zemëruara dhe të pakënaqura. Mund të vazhdoj të justifikoj akuzat e ti dhe të përpiqet të mbroj pikpamjen e ti. Në këtë mënyrë, tensionet në shtëpi vazhdojnë të rriten dhe atmosfera bëhet edhe më e ngarkuar për të gjithë të pranishmit. Shikuesit ndjekin këtë përplasje emocionale me një interes të madh, duke pritur me padurim për të parë se si do të zhvillohet më tej ky konflikt dhe nëse do të ketë një zgjidhje të arritshme dhe një rikthim të harmonisë në shtëpi. Ata shpresojnë për një mbarvajtje të tensioneve dhe për një marrëdhënie më të qetë dhe të pajtueshme mes Romeos dhe Rozës.